Sì, complimenti. Grazie. Bellissimo posto. Zona me sta para tre vite, ne viene a chiumi idee precise me bon agroturism, turism në fshat. Ishte pak futuristi për shqiptarin, më thonë drejten, por kisha bindin e plot që ka shumë miq që nuk e kanë ma mundësin të jetojnë në fshat, por jetojnë në qytet, të falë karrierës që kanë dhe marë tjera tjera, por janë nostalgjik nga fshat, sepse ideja është punosh me nostalgjikët, jo me, të ka edhe alergjik në Shqipëria koma. E kam qytë mri Zizanave, të ndodhën në fishtë të zatërimës, është një një gjithë fishtë dhe ja kam dediku i fia ti, ati buri që ka qenë Nikolas i Gjuhës Shqipe, mbrojtës i Gjuhës Shqipe, si shumë të tjerë, presidenti i Komisionit Alfabetit, kur u bo alfabeti i fundit, do më thënë e zyrtari, edhe ato që ka mundu me bo i pak, do mundu me bo dhe unë guzhin, do më thënë me mbrojt dialektin e tryezës shqiptare. Ne këtu gatujmë vetëm produkte tradicionale të territorit, edhe të zonës edhe të stinës. Mundon që produktet tona të jenë sa më natyrale, të respektojnë sa më shumë ambientin, e që t'i blejmë tek i vogli. I vogli do thotë ke fermerët që t'jenë sa më të vegjël, sepse ato i bajnë produktet sa më të mira. Në këtë mënyrë ne bajmë edhe i fije demokracisë, sepse të konsumosh produktet që bajnë, që prodhojnë i vogli, do thotë demokraci edhe mos t'jesh sklav i kompanive të mëdha ushqimore. Ne këtu kemi projekte të ndryshme, nga më të thjeshtat për me qenë sa ma interaktiv. Si që është edhe thjesht fakti me marë disa nga misafirët tonë, edhe me YouTube fshatin ashtu si që jetoj dikur, dhe më thënë duke punu, dhe në klienta që vinë e rrinë me një ditë ose edhe një natë, edhe nga mëngjesi, dhe në darë ka të rrinë pjesa familjes tonë duke punu token, duke mjellë e tjera tjera. Edhe pak camping, gjiro në personat ndryshme edhe me aktivitete letrare që ne shpesh zhvillojnë këto artistike letrare, dhe më thënë. Jepe qmimi letrare gjithë thishta, bën shumë aktivitetet vogla të sve natyret, lezojnë poezi shpesh, dhe më thënë kryojnë mbrëmje poetike. Ne vitin që shkoj e kena mjë vitin me 20.000 vizitator për një vit. Dhe më thënë kena pas 20.000 klienta, se kanë artë e këmëri Zizanave. Ndër këto, mendojmë se të pakten 70% janë jashtë për e thitë lejës. Në këto 1% je tek 20% nga jo që ne para shumë një në me zirë janë të huaj, pjesa tjetër janë nga qytetet, është turizmi mbrendrëm qytetar, pra dhe është shumë interesant, shumë i bukur, në thënë, ku njëzit njëzit nga qytetet tjera Qipëris, edhe vinë.